Në këtë moment e imi zhvendosur në këndin e intervistës, në fakt fokusi do tjetë kryesisht tek pandemia e COVID-19 që prek një nga kategoritë më të riskuare, si që janë gratë shtatzëna. Do ndalemi në një rast konkret, është e jashtëzakonshme, sepse në spitalin COVID-2 i njohur ndryshe si sanatoriumi apo shef qendro, që disa ditë më parë është realizuar lindja e një nëne, cila ishte infektuar me COVID-19 dhe që në fakt ishte e intubuar. Një rast i rallë ky, por që fatmirësisht foshin e kemi në gjendje të mirë, do të shohim se si janë edhe parametrat e nënës dhe këtë do të realizojmë nëpërmjet komunikimit të drejtë për drejtë dhe bisedës që kemi në studio me zotin Rezart Ajazi. Ai është mjek obstetër-gjinekolog, një herë është edhe shef klinike në maternitetin Koçovlu. Gjeni mirëserdhët, zoti Ajazi. Mirësugjeta, faleminderit për ftesë. Ndalemi pak në rastin për cilin bëjmë fjalë. Një nën 31 vjeçare, e intubuar, e infektuar me COVID-19, që sjell në jetë foshnjën e saj në spitalin COVID-2. Si erdhi rasti tek ju dhe si u realizua lindja? Në fakt, shkuam ne tek rasti, sepse për vetë nga mënyra organizimit punës aktualisht për rastet COVID, puna menaxhohet nëpërmjet të drejtuesve të institucioneve dhe shefave për katës, ku konkretisht në maternitetin tonë erdhi bashkëpunimi dhe njoftimi nga spitali COVID-2 sanatoriumi për rastin në fjalë, i cili ishte një rast shumë i vështirë, sepse pacientja ishte intubuar në javën e 35-36 të shtatzanis, dhe në bashkëpunim me drejtuesit e spitalit, u përcaktu stafi i mjekëve të cilët duhet të zgjidhnin lindjen tek sanatoriumi, tek sala operacionit e tyre. Operacioni u kry prej me dhe doktor Arjan Kashami, një kolegu im, i punës, ndihmuar edhe nga pjesë tjerë stafit, dhe ne bashkarisht bashkë me doktorin pediatër Guriel Lenaku shkum si staf për të zgjidhur këtë problem. Në fakt ashtu ishte, pacientja intubuar, u morë në salën në operacionin, ndihmuar dhe asistuar direkt nga anestezistët dhe stafi tyre me doktoresh Almën në kryet të punëve për të kriju gjitha mundësit që të zgjidhësh një lindje me operacion që s'është fare zakonshme për salat dhe rutinën e punës në sanatorium në këtë situatë. Në fakt edhe për ne janë eksperienca të reja, por vështirësia që ndronë se kur ke një pacientit intubuar, aq më tepër me problemet e COVID-it, do të thotë që nivellet e oksigjenimit në trup janë të ulura dhe në rastet e shtatzanive këto direkt kanë lidhje edhe me gjendjen e fëmis, që probabilisht ai fëmi ishte në ato orat e fundit të mbijetesës brenda trupit nënës me COVID. Sigurisht dhe veçantia e rastit ky ishte që realizohet një lindje tek një nënë intubuar, e cila mbart me vete gjithë komplikacionin dhe rrezikun që mund edhe të çdoi si rast. Mundet që edhe në tavolinë operatore nëna mund të pushojë së jetuari. Por fatmirësisht situata u zgjidh në mënyrë të rregullt dhe të shpejtë, ku sot ishte në gjendje të mirë, i negativizuar, nuk e kishte transmetuar COVID-in. Tash i foshin e kemi ne në maternitetin tonë. Është në maternitet. Sepse aty është edhe reparti neonatal, është klinika neonatale e ndjekjes nga pediatrit tonë me shumë përkushtim, kurse nëna vazhdon të trajtohet në sanatorium me informacionin që kam, është në një, është vazhdon e intubuar, por në parametra më të përmirësuar përsa i përket përqindjeve të oksigjenimit dhe të vetë gjendjes në tërësi. Shpresojmë që edhe nëna të ekstubohet dhe të afrohet me bebin sa më shpejt. Në fakt, po flasim për një rast, unë kam qënë vetë, kam hyrë të ekspitali COVID një ditë, edhe diskutova dhe me doktoresh Almon, e pam gjëndjen e pacientes që ndodhej në reanimacion, është 31 vjeqe, dhe e shifte me shqetësim situatën dhe gjëndjen e saj, dhe shpreson të shumë, dhe thoshte, le të triumfoj jeta mbi këtë situatë, e shifte dhe në një aspekt më emocional. Edhe unë në përmjet ti mesajji, jo pranoa ftesën, po jam këtu që të përcillet, që në këtë klimë, në këtë situatë, e cila është jashtë mundësive dhe forcës tonë për t'i kuptu në detaje dhe për t'i frenu, por brenda masave që çdo ditë thuhen, përsëriten, distancimi, mbajtja maskës, higjena e tjerë,
ne duke dëgjuar shpesh për fatalitetet e jetës, për numrin e të vdekurve, për numrin e të smurve, duhet gjem hapësirë apo kohë për të pa disa detaje të cilat shprehin një sukses më në kësaj klime të ashpër që na ka qëllu të jetojmë, siç është ky rast ku jeta duhet triumfojë. Dhe kjo është veçantia dhe ky është mesazhi për të cilën edhe ne si personel mjekësor, si mjek jemi të përqendruar për të bërë maksimumin ton, gjithë secili sipas mundësive dhe ndërgjegjes tij, por në të vërtetë ky është një lloj misioni dhe një lloj situate që ne këtë lloj kuptimi që jeta duhet triumfojë, duhet me të gjitha mundësitë ta realizojmë sa kemi në dorë. Doktor, në fakt po flasim për një rast që fatmirësisht shpresojmë të vinë në përmirësim, shëndeti i nënës së re, 31 vjeçares, por kohët e fundit kemi raportuar dhe për rastin e një gruaje tjetër shtatzë, 28 vjeçare, cila u nda nga jeta, pasi ra në gjendje kome dhe solli në jetë fëmijën e saj. Pra kemi dhe një rast tjetër fatal, në të njëjtën situatë le të themi të infektimit nga COVID-19. Pasohet mbi shëndetin e këtij infeksioni, kësaj pandemie, në shëndetin e shumë njerëzve, do të kenë edhe këto përfundime. Dhe unë di të them që mrena kapacitetit mjekësor, për sa i përket të gjitha protokolleve dhe përkujdesjeve, asistohet në maksimum edhe në rastin konkret. Pacientja ka lindur vetë, ka qenë në fund të shtatzënisë. Ajo ka qenë në maternitet, jo në spitalin? Jo, ajo është paraqit në COVID-2. Po. Atje, si që ka funksionu për rastin që folën pak më parë, bashkëpunimi, ashtu është thirrur konsulta nga spitali COVID-2 për pacientën shtatzan në fund të shtatzënisë. Është vlerësuar dhe është pa që shumë shpejt ajo do linte. Është marrë dhe është realizu lindje e suksesshme në maternitetin Koçogloxheni. Dhe pak orë pas lindjes, normale, në të rast, pacienti është ri e këthyër në sanatorium për ndjekjen e mëtejshme të ecurisë së COVID-2-shit. Dhe rreth pas më shumë se 10 ditë nga lindje, pacientja nuk ja ka dalë për të vazhdu nga komplikacionet dhe pasohet e COVID. Por ne kemi edhe shumë raste tjera ku nënët COVID kanë qenë klinikisht të stabilizuara, apo jo me gravitet të smundjes që të cënoj elementet vital, kanë lindur. Unë më imen që rastin e parë në maternitet e kam pas... Me një grua shtatzën me COVID, kur ka qenë? Po, që është paraqit në maternitet. Po. Dhe ne në blokun e lindjes kemi nga vlerësimet, kemi dyshu dhe kemi diagnostiku më pas edhe nga konsultimi me mjekët infekcionist, dhe që pacientja ka qenë rast COVID, është operu dhe ka qenë rast i parë për maternitetin, ka qenë nga fillimi i muajit gusht të vitit 2020, nuk kujtohet eksaktësisht, po data 9 apo 10 gusht. Pra ka qenë gushti, 2020, që njifet e rast i parë, ka qenë rast që e kam operu, do më thënë duke kërësu vetë operacionin bashkë me kolegët dhe ekipin, të organizuar me veshjet përkatëse, sepse edhe eksperienca e trajtimit të rasteve apo në operacionin të rasteve me veshjet specifike fillon të shtohet me kalimin e kohës, po e majmen si rasti. Përveç ati rasti, doktor, që është regjistruar në muaj ngushti, rasti parë, keni patur raste të tjera të nënave shtatzëna dhe ja kanë dalë që t'jenë mirë më pas? Të gjitha nënat të cilat kanë qenë COVID dhe janë trajtuar, kanë lindur, qoftë lindje vaginale, qoftë lindje natyrale me fjalë, qoftë lindje me operacion, në maternitetin tonë të gjitha kanë qenë raste që nuk kanë pas komplikime apo çedime të jetës. Nuk kanë qenë raste që janë të gjitha jetë të fituar. Po, që të jenë mirë me shëndetin. Për të kthyer sërish tek rasti për cilin po flasim, një rast i jashtëzakonshëm duhet thënë, në ekranin tonë shikojmë ndërhyrjen që ju keni bërë në ato momente, sa ka zgjatur operacioni dhe cilat janë marrë masat, kanë qenë masat që janë marrë me njëherë për realizimin e ti? Këto raste komentohen vetëm nga mesazhi, sepse çdo mjek pjesën e modestisë ti e ka
të realitetit që funksionon si staf, si ekip. Ne këtu jemi një ekip mjekësh për të realizu operacionin dhe kjo ekip kërësosh nga unë, konkretisht për rastin, vetë problematika që kishte pacientja, intubuar, kërkonte që ndërhyre të realizosh sa më shpejt. Ky rast, bebi është... Po është një ishte djalë në këtë rast? Po, dhe bebi është ka dalë në jetë me operacion, jo brenda një minuti, një-dy minutash, kurse gjithë operacioni është realizuar rreth 40 minuta kohë. Sepse kjo ishte specifika në këtë rast, zgjidhja sa më shpejt, kundrejt asaj paciente e intubuar dhe me COVID. Sigurisht që janë raste të ralla, të rrezikshme dhe ndërkohë që kërkojnë edhe kujdes nga nëna të shtatzëna. Kryesisht, doktor, ndalemi pak tu. Kujdesi që duhet reguar në këtë periudhë të pandemisë, që siç kemi thënë është një situatë anormale, të jashtëzakonshme që se kemi përjetuar kurrë, çfarë duhet bëjnë nënat shtatzëna në momentin e parë që infektohen me COVID-19? Elementi specifik ose detaj që i diferencon nga ato që ne dim dhe për ditë përballemi në ndeshëm është trajtimi nënës bashkë me foshnjën. Pra nëna e cila është shtatzan momentin që kupton se mbi veten e vet kanë filluar disa simptoma apo shenja që lidhen me një infeksion, temperatura, kolla, lidhja saj duhet të jetë simptoma siç i kanë personat e tjerë që njëta simptoma. Vetëse në të njëjtën kohë paralelisht me kontaktin me mjekun infeksionist, me mjekun e familjes, duhet që të jetë në kontaktin edhe me mjekun obstetër që ndjek shtatzënin për të pa ecurinë dhe ndikimin që do të ketë smundja mbi shtatzënin në rastet e tilla. I shkakton diçka infektimi me COVID nënave që janë nënave të reja që presin sjellin në jetë? Çdo luhatje e organizmit, siç janë gjendet inflamatore apo infeksioze, siç janë vujtjet për oksigjenim, siç janë temperatura apo ndryshimi i qarkullimit gjakut, ndryshimi i tensionit, të gjitha reflektojnë mbi shtatzënin, mbi ecurinë e saj, mbi gjendjen fetale. Dhe ne në këto raste kërkojmë stabilitetin e parametrave në mënyrën sa më të shpejtë dhe në mënyrën sa më të qëndrueshme që të sigurohet më pas edhe mbarvajtja e shtatzënisë. Një nënë shtatzën njëkohësisht nga kërkesat e metabolizmit të saj, ajo është e rritur në kërkesat e metabolizmit për nevojat për glukozë, proteinë, për oksigjen dhe e gjitha kjo është një faktor që e bën edhe më të brisht. Por kohët e fundit duket sikur frekuenca e COVID-it mbi nënën shtatzën ka pas edhe një farë ashpërsie. Deri pak më parë nga studimet që kishim, rezultonte se nëpërmjet edhe nxitjes sistemit imun në shtatzëni, nënat me shtatzën ishin paksa më të mbrojtura kundrejt kësaj pandemie. Po, prekjes nga koronavirusi. Por kjo situatë e COVID-it ka përshtjellu dhe ka ndryshu dhe ka hedhë poshtë dhe shumë teori të mjekësi standarte apo të asaj që ishte fitu me kohën kundrejt kësaj situatë të re pandemie dhe ne jemi edhe më syqelë, si të thush, në vlerësimin e shpejt, në ndikimin, nga papërqëmëria, nga papërqëmëria dhe komplikacion. Edhe kjo lloj kategorie. Rekomandohet mjekimi në këtë raste, doktor, dhe qëfar shkakton ai në se trajtohet nga na mjekësore? Mjekimi pa tjetër, po pikërisht edhe përsa i përket mjekimit, është ky bashkëpunim i vazhdueshëm, midis mjekut infeksionist apo pneumolog dhe mjekut obstetër për të detajuar mjekimin dhe për të shmangë të gjithë ato ilaçe të cilat do ndikonin keq në shtatzëni ose do të sillnin efekte anësore kundrejt saj. Doktor, cilat janë përjetimet e një nënë shtatzëni? Ju i keni njohur nga afër raste të tilla kur infektohen me COVID-19, shqetësimet më të mëdha që ato kanë. Jemi njërës të tjerë që nuk i kemi këto kushte dhe nga ka paniku, apo frika në momentin e parë që mund të mësojmë që jemi infektuar me COVID? Ajo që kuptohet më mirë dhe ajo që ndjehet më shumë, është realiteti praktik, sepse
ne shohim dhe bëjmë krahasimet midis edhe elementeve të shkruajtur teorisë dhe gjithmonë atë duhet që ta lidhim direkt me konkretizimin. Po. Nënat COVID të cilat janë lehona pas lindjes, po. E kanë të fokusuar mendjen e tyre tek bebi, ke foshnja. Është një sakrificë natyrale e cila mund dëshifrohet deri në far pike me mekanizmat tonë fizpatologjik, fiziologjik, psikologjik, por në fund fare realiteti është më tepër se sa kaq. Ato duket sikur harrojnë shëndetin e tyre personal dhe janë të fokusuar tek bebi. Pra, është ajo që tham edhe në fillim, jeta duhet të triumfojë dhe ky është edhe një lloj instinkti këmbgulës sa natyral aq edhe domethënës. Por sigurisht për nëna ose për organizma që e përballojnë ngarkesën shëndetësore ose janë atë lloj stadi klinik për të cilën mund t'i shërbejnë bebes dhe mund t'jenë të lëvizshme apo mund t'jenë në gjendje që të përballojnë këtë ngarkesë. Po pasoja doktor, lë Covidit tek grat shtatzëna apo si tek gjithë të tjerët? Si gjithë të tjerët pasoja. Por veçantia është në shtatzani e sipër, domethënë në lidhjen që do ketë organizmi nënës së mur, qoftë për ndesën krahshi infeksionit, qoftë për pasojën tek foshnja në rastet shtatzan. Kjo është detaj kryesor. Në Shqipëri ka nisur tashmë një fushat vaksinimi kryesisht tek gruzat e bardha dhe më pas do të ketë kategorinë risk që do t'i nënshtrohen asaj. Rekomandohet vaksinimi për gratë shtatzëna nëse po jo dhe nëse jo. Vaksinimi patjetër rekomandohet. Rekomandohet edhe për gratë shtatzëna. Sigurisht që rekomandohet. E përndalon pra e mbron gruan shtatzën nga prekja e koronavirusit? Ne presim ditën që të na vijë ky moment për të qenë edhe ne më të qartë dhe për të pasur edhe ne mundësi që me testimet dhe me provat edhe të mjekësisë bashkohore të kemi konkluzionet tona për të ardhmen. Çfarë i këshilloni ndërkohë? Jemi në momentet e fundit, ndërsa në ekran jemi duke ndjekur edhe momentet kur keni realizuar edhe ndërhyrjen gjatë operacionit, por edhe beben si edhe me kolegët tuaj, qoftë maternitetit, por edhe të spitalit COVID-2. Ndalemi pak tek apeli që keni për gratë shtatzëna që janë duke përjetuar këtë periudhë të shtatzënisë tyre në kohë pandemie. Dhe konkretisht, çfarë duhet të themi në këtë rast? Këshilla që i jepni atyre. Këshilla, jo. Këshilla është që krahas standardit për ruajtjen e higjienës, distancimin, kujdesin, duhet të jenë të përqendruara për jetën e tyre personale që nga ushqyerja. Duhet të jenë përqendruara për të qenë në kontakt edhe me mjekun obstetër për periodicitetin e kontrollit me problemet gjatë shtatzanisë. Ka një specifik tek ushqyerja me që e tha doktor apo? Ushqimi kalorik, sepse imuniteti provohet në përballjen me infeksionin dhe imuniteti imunoglobulinat bazë kanë ushqimin proteinik, domethënë një organizëm që duhet përballohet një infeksion viral, duhet të jetë një organizëm i mirë ushqyer. Dhe kur themi ushqyeshmëria, do të thotë proteina, mishi, lëngu i mishit, veza, djathi, ushqime të cilat në shtatzani duhet të kenë kujdes gratë që t'jenë frekuente, krashityre, krasë të zakonqmes. Rasti fundi që keni asistuar në lindjen e një gruaje e shtatzën, kur ka qënë, që është infektuar me COVID-19? Ky ka qenë rasti. Ky ka qenë i spitalit COVID-2. Po, ky ka qenë rasti. Doktor, faleminderit shumë për gjithçka thënë. Mjekët janë fjalë pak, megjithatë arritëm të kuptonim gjithçka nga ajo që ju thatë me shpjegimin e detajuar dhe shtërues që bëtë sot. Më shumë se numri i fjalëve, ne duhet të jemi të qartë për cilin mesazhin dhe mbrenda të diskutimit mesazhi kryesor ishte që jeta duhet të triumfojë. Faleminderit shumë doktor që ishim pranishëm. Kishim në studio doktor Rezart Ajazi, i cili është mjek obstetër-gjinekolog, një herësh edhe shef klinike në maternitetin Koçë Ogrozheni. Një hapësirë shkurtër publicitare, mos u largoni, rikthehemi pas pak.